Pa tjetër që do të ishin falendërues. I kemi doktor disa fotografi, do doja të shkonim tek monitori po, që t'i spjegonim. Po. E para është prostatitis, pra që, si që të mjeftoj. Falim dheri me tani, po kështu duke, do me thonë, një po, prostat normale. Po, një, pa mi e kështu skematike, shofim një fshikës të urinës, e cila është një rezervuar i urinës në organizmin tonë, lart po shofëm dy ureteret, domethënë të cilët e sjellin urinën prej veshkës në fshikës të urinës dhe poshtë po shofëm kjo pjesa në këtë ngjyrës pjesa e prostatës dhe shifni se si në prostatë kalon kanali urinar ose uretra, por në prostatë kalojnë edhe duktusat, domethënë ejakulator, domethënë të cilët e sjellin materialin spermatik prej testiseve. Dhe në kushte normale prostata nuk ndikon në pengimin normal të urinës, dhe pacientat normal, domethënë të cilët nuk kanë probleme urinale, nuk kanë pengesa në urinim. Ajo që ka na bën kontrollin e urinës është se çtu në këtë pjesë kemi një sfinkter, një ventil që e ndal urinën, dhe gjithsesi edhe këtu në këtë pjesën këtu kemi një sfinkter të jashtëm. Dhe prostata normale nuk pengon. Në momentin që ka inflamacion, sigur në rastin konkret. Domethënë kemi një skuqje dhe një rritje, një edem të prostatës, atëherë çka shohim? Shohim një rritje të prostatës në të dy drejtimet, edhe në ndërtrim anash, çka shpeshherë sjell simptome të ndritjes të zorrës së trash, dhe shkakton një dhimbje që shpeshherë ka simptome sigur nga hemoroidet, nga organe tjera përreth, por simptomat më shumë vijnë si pasojë e ngushtimit të kanalit urinar. Prandaj të gjithë pacientët që kanë prostatit kronik apo edhe rritje të prostatës kanë vështirësi në ujderdhje, kanë ndërprerje në ujderdhje, kanë ndjenjë se s'po e zbrazin urinën. Pra janë këto simptome irritative të cilat i shkaktojnë prostata, po edhe simptome mekanike për shkak ngushtimit të kanalit urinar i cili ka lënë për prostat, pacientat kanë vështirësi në ujderdhje. Po, a zhvillohet shpejt kjo për shembull ngushtimi i kësaj, a mundet gjatë me pas një simptom pa duke injoruar pacientin, mos marr me marr trajtim? Rritja prostatës ndodh shumë ngadal. Rritja prostatës shumë ngadal. Në rastet me inflamacion akut, rritja ndodh për 24 orë dhe simptomet zhvillohen shumë shpejt. Në rastet e prostatitit kronik, është një gjendje kronike që i zhvillohet gradualisht, shpeshherë shumë e varur edhe për ndryshimit të motit, apo shpeshherë e varur shumë edhe për qëndrimeve ule, qoftë në zyre, qoftë kudo, po në makinë, dhe është karakteristikë të cilët, për shembull, njerëzit në zyre që rrinë kohë gjatë, njerëzit që nuk janë shumë aktiv në lëvizje, kanë probleme më tepër me prostatë. Unë më herët e përmenda se përveç prostatitit kronik, i cili është inflamator dhe i cili është me bakterie, kemi një formë tjetër të prostatitit kronik i cili është abakterial. Do më thonë, pacienti ka simptomet si me pas infekcion, në fakt ai nuk ka infekcion, se gjithë analizat i dalin negative, por prostata është e ajur, për shkak dhe ka elemente inflamatore, qoftë të një natyre alergjike, qoftë në natyrë lehtë autoimune, qoftë në natyrë vetvetive irritative, dhe pacienti ka simptome njësoj si prostatit kronik. Shpeshherë pacientat kur vinë dhe ju del analizat ju dalin mirë dhe ai thotë unë nuk jam mirë. E vërteta është e drejtë, ata nuk dinë mirë se po në rastet e tjera atëherë antibiotik nuk duhet më dhon, duhet më dhon barna antiinflamatore, prej parastamolit, brufenit, diklofenit, diçka të tjera për simptome. Se të mos të harrojmë, prostata është organi më i fundit në trupin tonë, dhe pesha e trupit, qëndrimi i ulur, gjithsesi shkakton një lloj pengesë në qarkullimin e gjakut në këtë pjesë dhe atëherë kemi simptome irritative që nuk janë me natyrë inflamatore në kuptimin e bakterieve, por janë me natyrë inflamatore sigurisht siç është rastet për shembull me probleme të inflamatore kronike me reumatizme të ngjashme. Prandaj pacientëve të tillë ju themi duhet të lëvizur, duhet ecur, duhet me pas aktivitet fizik, se një prostatë e tillë, e cila ka më tepër infibrotik. Nëse kthehemi se çfarë ndërtimi ka prostata, atëherë prostata ka infibrotik, që themi sigurt dell, pastaj ka gjondra, të cilët prodhojnë lëngun spermatik dhe ka in muskular. Pacientët të cilët kanë prostatit kronik pa bakterie kanë in fibrotik shumë dhe ky in fibrotik ka gjak pak dhe shpeshherë është shumë i varur edhe prej ndryshimeve të motit. Domethënë kur koha është e ftoftë, pacientët e tillë kanë simptoma më tepër.